Në fakt, në qoftë se ka pasur një lajm shumë të mirë që ka të bëjë me koronavirusin, është se kemi arritur të zbulojmë se sa popull vital jemi dhe se sa të suksesshëm jemi, veçanërisht në fushat e shkencave, në të gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Pikërisht, deri më sot, njiheshim për ashpërsinë tonë, për egërsinë, për banditët, për kriminelet, por këto kohë po njihemi për ata studentë të shkëlqyer shqiptar, për ata njerëz të cilët kanë zhvilluar karriera në vende që nuk kanë lindur, në vende perëndimore të jashtëzakonshme në tregje të mëdha dhe kanë arritur suksese shumë të mëdha me gjithmonë. Domethënë, prandaj edhe gjatë emisionit sotëm do të kemi shumë për këtyre djemve dhe vajzave me të cilët lidhemi për ditë dhe marrim informacione të sakta shkencore dhe nuk bëjmë politik. Për shembull tani nga Suedia, nga Uppsala e Suedisë, unë do të kemi lidhje me PhD Klev Diamantin, i cili është kërkues shkencor në departamentin e imunologjisë, gjenetikës dhe patologjisë në Universitetin e Uppsalës. Mirëmëngjes Klev, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, përshëndetje nga Uppsala. Ti çohesh herët, besoj, nuk është se të kam nuk çohesh herët. Qohem herët se djali im 4 muaj që ka program tjetër, që e kuptova, duhet të bësh edhe në një tur në shtesë, e kuptova, nesë, doja marrë shakun kur të rritet, mos ki me rak, dhe më. Atere, Klev, situata në Suedi është krejt tjetër, dhe më në gjithë botën ne përjetojmë karantinë shumë të fortë, ndërsa Suedia vazhdon të jetojë. Më dëgjon, arrit më dëgjosh? Në qoftë se jo, mund të arrit lidhjen? Atëherë, mund të arrit tentoj lidhjen? Më dëgjon tani? Jo. Atëherë, do të arrit bëj edhe njëherë lidhjen me Klev Diamantin në mënyrë që të stabilizojë dhe çështjen e dëgjimit. Pra, Klev Diamanti është kërkues shkencor në departamentin e imunologjisë, gjenetikës dhe patologjisë në Universitetin e Uppsalës. Është një nga shkencëtarët të rinj, cili ka krijuar karrierën atje, por është shumë interesante eksperienca që kohët e fundit ne na vjen nëpërmjet këtij vendi nordik, prandaj dhe është arsyeja pse kemi thirrur sot. Sepse nëse flasim për një vend që po përjeton në mënyrë krejt tjetër koronavirusin, të paktën në Europë, për Suedi, apo jo, Klevi? Është një qasje tjetër, do thosha. Unë nuk e di se çfarë, besoj se arsyeja që kjo gjë po ndodhë se është lënë më shumë në duart e shkencëtarëve se në duart e politikanëve në këtë vend. Kjo është e vërtet, pa dyshim, aq më tepër që në vendet nordike, veçanërisht në Suedi, nuk është se politikanët janë aq popullorë, sa që mund të jenë vendet më me diell. Nuk janë ata njerëzit prapë ke probleme. Sa fillon për të folur, nuk ju dëgjoj më. Atëre, si do bëjmë? Do ta bëjmë shumë. Unë do të rivendos sërish një hapësirë publicitare dhe pastaj do të rilidhem me të. Ose më bëj një gjë tjetër, Klev, pse nuk e provojmë kështu? Hiqi pak kufjet? Hiqi kufjet dhe mos flasim drejt për drejt nga altopalanti i kompjuterit. Hiqi dot kufjet? Jo, nuk më dëgjon fare. Mirë, pak publicitet, 30 sekonda dhe rikthehemi. ABC News Pik Al, dritarja online e liderit shqiptar të informimit. Lajmet më të fundit në ABC News me ngjarjet dhe zhvillimet nga aktualiteti, politika, rajoni, bota, sporti dhe kultura vijnë tek ju vetëm me një klikim. Shkarkoni në telefonin tuaj aplikacionin ABC News Pik Al për të informuar në kohë reale. Videot e kronikave dhe emisioneve të ABC News i gjeni edhe në kanalin ton zyrtar në YouTube. Për më shumë interaktivitet, vinë tek ju edhe në përmjet rrjeteve sociale, ABC News Pik Al, zgjedhja e vetme për lajmet të verifikuara. Okej, uroj që të arrita stabilizoj dëgjushmërin me Klevin. Klev, më dëgjon tani? A shi e dëgjoj shumë pastër, po. E po mirë, mrekulli atëre. Po të thoja që ndoshta në Suedi po shfrytëzohet edhe mënyra se si jetojnë suedezët. 50% e popullsisë raportohet që jeton më vete, pra një person, një shtëpi,
Dhe nuk është se janë kajtë nxehtë sa punojnë që përqafohen, jetojnë grupe të tjera. Nuk janë as të nxehtë ose të ngrohtë sa mund të themi që jemi neve, janë dhe më shumë të pavarur se sa neve. Janë shumë pak shtëpiat në të cilën jetojnë prindrit që janë më të moshuar bashkë me fëmijët që mund të jenë të martuar ose mund të kenë fëmijë në shtëpi. Edhe fëmijët janë një nga transportuesit ose janë transportuesit më të mirë për viruset. Të shkojnë në shkollë, nuk kujdesen dhe shumë për higjienën e tyre gjatë ditës, kështu që virusi qarkullon shumë lehtë. Tani, jeta në Suedi është ndërprerë përsa i përket arsimit, apo sepse para dy ditësh parë si dhe kafe dhe restorantet ishin plot? Po, jeta nuk është ndërprerë, janë ndërprerë vetëm shkollat e mesme dhe shkollat e larta, në të universitetet dhe gjimnazet, si do thoshim për Shqipërinë, vetëm nxënësit ose studentët të cilën mund të rrinë vetëm në shtëpi pasur në një support nga prindrit. Shkollat fillore dhe qerdhe dhe kopshet janë të hapura, sepse këta besojnë që prindrit e tyre të cilët, shumica e tyre mund të jenë në profesione kyçe në Suedi, si spitalet ose shoferat e autobusave ose gjëra të ndryshme që duhen të shteti të mund të funksionojë. Këto janë hapur dhe fëmijët shkojnë normalisht atje. Tani, kjo lloj hapje sa e rrezikon një vend të ftohtë si Suedia, se ne e dimë që koronavirusi nga temperaturat e ulta, jo shumë të larta, mund të zhvillohet më mirë. Pa tjetër, po nuk besoj që në këtë rast është klima suedeze cila ndihmon virusin. Kjo ko të tillë ka pjesa më e madhe e botës tashi kemi hyrë në pranverë, por temperaturat akoma nuk kanë arritur rangje që të qetësojnë virusin, kështu që nuk është se klima suedeze është ajo që favorizon, po është klima në gjithë Europën dhe në gjithë edhe në Amerikë, për shembull, që favorizon. Nuk shohim një diferencë të madhe në këtë aspekt. Megjithatë, pavarësisht nga situata në cilën gjendet Suedia, më merr mendje që kërkimi shkencor vazhdon në mënyrë të ethshme për të kërkuar shërim, për të kërkuar dhe vaksinë. Nuk e di nëse ka përpjekje konkrete në këtë lloj drejtimi atje. Këtu ka përpjekje konkrete, neve jemi të lidhur me laboratorin, do të thosha më të madh në Suedi në këtë moment, që është SciLife Lab. Dhe jemi informuar nga ky laborator që neve personalisht nuk bëjmë dot eksperimente në këtë moment, sepse të gjitha resurset e laboratorit janë dedikuar kërkimit për koronavirusin. Gjithçka, domethënë të gjithë jeni përfshirë vetëm në këtë lloj kërkimi apo jo? Neve personalisht na kanë ngrirë, do të thoshim, kërkimet tona, projektet tona. Por që jemi të implikuar në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër të gjithë, po, kjo është e vërtetë. Jo, ka një debat shumë të madhë përsa i përket koronavirusit, unë e kam përcjellë edhe në studio, shumë shpesh bëhet fjalë për një histori konspirative. Ky debat po shoqërohet tashmë edhe me konsekuenca politike. Fakti që Kina po paditet nga disa vendet botës, por me gjitha nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, të qonë të mendosh që kemi të bëjmë me një agent biologjik i prodhuar në laborator. Këtu është momenti që neve duhet të fillojmë të qeshim, besoj. Nuk kjo është një teori konspirative dhe mund të themi, më thot, në të njëjtën nga një dikon vështrim mund të themi që Bill Gates i dha një TED Talk, një fjalim para pak vitesh që jepte të njëjtin parashikim. Këto nuk janë gjëra reale fare. Ka dhe një publikim shkencor. Ka dhe një publikim shkencor që e hedh poshtë këtë gjë, këtë teorisë konspirative, dhe është publikim në revistën Nature, që është
më e lexuara dhe më e planuara në botë, kështu që nuk mund të diskutojmë mbi gjëra që janë jo ekzistente. Jo, pse diskutohet, janë disa koincidenca të cilët njerëzit të cilët nuk janë, sepse jo të gjithë janë shkencëtarë, jo të gjithë kanë njohuri, domethënë të fushës, por koincidencat i kuptojnë tërë. Për shembull është ajo çka ka thënë Zoti Gates, është një film në Netflix, Pandemia quhet, që është duke bërë namin. Është një botim i vitit 1984 i një shkrimtari fantastiko shkencor amerikan, që edhe ai ka parashikuar me të njëjtat shenja pandeminë, domethënë. Janë disa koincidenca që vinë një mbas tjetrën, domethënë. Janë disa botime, kuptohet, mes këtyre ka dhe manipulime interneti, domethënë ka plot gjëra të kësaj natyre. Prandaj dhe historia e konspiracionit, grupe të mëdha fuqishme që përplasen me njëra tjetrën, që komandojnë botën, shkojnë pastaj deri në fushën mikro të biologjisë dhe në fushën qelizore që quhet koronavirus, domethënë. Pra ti e përshton në mënyrë kategorike që këtu kemi të bëjmë me një prodhim laborator, me një armë biologjike. Jo, nuk ka asnjë mundësi që të jetë një prodhim laborator kjo gjë. Je i dyti që e thua këtë në programin tim, përpara gati një muaj këtë e ka thënë Eldores Sula, që është një mikrobiolog edhe i shkencëtar shqiptar, kanë pas mysafir në studio, dhe i ka mbrojtur tamam të tezë, ka thënë që nuk ka si tjetë prodhim laboratori. Me gjithën, laboratore tua, ja, ju prodhoni viruse, eksperimentoni me to, dhe nëse e bëni një gjithë tjilë, cilat janë masat që merëni? Ashti, Unë nuk jam asë virolog, asë biolog molekular, por di që eksperimentojmë me viruse, jo me viruse të reja, por me viruse ekzistuese, ato janë të cilat me të cilat laboratorët të ndryshme eksperimentojnë dhe testojnë mënyra se si mund të prodhojnë medikamente të reja antivirale ose kush janë proteinat që të cilat to viruse përdorin për të hyrë në për të sulmuar qelizat ose trupin e njeriu të tjera e tjera. Por viruse të reja në Suedi nuk prodhohen. Ka disa laboratore në bot të cilët prodhojnë viruse të reja, të cilët jo se prodhojnë viruse të reja për si bioarm që quhen, por viruse të reja të cilët marrin viruse ekzistuese i shndrojnë që të duan të eksperimentojnë se si mundet një virus në një kohë të ardhshme të bëhet i rrezikshëm për njerëzimin. Pra, e gjitha kjo është në funksion të kërkimit shkencor. Pra, ju tani merrni një mostër, po e quajmë kështu, se fjala ndoshta nuk është korrekte, e koronavirusit dhe punoni mbi të që nesër pas nesër ne mos kemi vetëm informacion, por mos të rrezikohemi më nga kjo gjë. Megjithatë, Kleb, si shkencëtar, pavarësisht se ne i hedhim poshtë teoritë konspirative, ka një përqindje shumë të vogël të botës të prekur nga koronavirusi që në shifra nuk e justifikon fare pandeminë. Sot janë 1.8 milion banorë në një botë me 6 miliardë gjysmë njerëz, të cilët janë të infektuar. Dhe viktimat janë po kapin shifrën e 100.000 personave. Pa shumë pak, jashtëzakonisht pak në këtë botë kaq të madhe, pavarësisht se kjo mund duket cinike për ata që humbin të afërmin. Pse duhet jemi kaq në hall, kaq në vështirësi, kaq në alarm? Unë besoj që nuk duhet jemi kaq në alarm. Është krijuar një panik i pa domosdoshëm, do thosha unë. Numrat janë të frikshëm, figurat planet nga Bergamo me makinat ushtarake duke transportuar trupat e pajet të njerëzve janë shumë të frikshme. Këtë gjë nuk e mohon asnjë. Por nga ana tjetër, neve që punojmë me të dhëna të tilla, jemi mësuar të ndajmi çik ndjenja tona nga puna dhe nga numrat, dhe mundohemi të shohim këto gjëra si numra që të mund të interpretojmë me gjakësi. Se po nuk e bëm këtë gjë, atëherë do fillojmë të gjithë të merrem me të njëjtën në të njëjtën mënyrë me këtë gjë, të merrem me shumë ndjenja dhe të marrim vendime që nuk janë të sakta. Ti mendon që janë të sakta shifrat që janë raportuar deri tani?
që janë gjithsej gati 2 milion njerëz të infektuar? Jo, kjo nuk është fare sakt. Tashi, neve përqindje që kemi dëgjuar gjithë kësaj kohë, 3.7%, kemi dëgjuar 6%, 10%, 1%, kemi dëgjuar shumë shifra. Do të kemi të vëmendur që kjo shifër kalkulohet nga një pjestim që bëjmë i numrit total të vdekjeve me numrin total të rasteve që njohim. Numri total i vdekjeve në këtë moment në botë është 114.000 njerëz dhe i vdekjeve dhe numri total i rasteve në botë është 1.8 milion, siç thasë dhe juve më përpara. Tashi, kur e bën këtë pjestim, numri i vdekjeve ka një gabim brenda ti, mund tjetë në qikë më i matë, sepse ka shumë vënde që nuk kanë raportuar raste koronavirusi, kanë raportuar tjesi pneumoni, ka vënde të cilat i kanë raportuar tjesi raste gripi, kështu që ky numër ha një qikë gabim, por nuk është në një gabim shumë i madhë, do thosha unë, aty ku gabimi më i madhë ekziston, është në numrin total të rasteve, që është 1.8 milion. Ky numër është jo ekzistent, ky numër është shumë më i madh se sa është raportuar, sepse në këtë numër neve duhet të masim dhe rastet që janë pa simptoma, më thënë jo simptomatikët, duhet të përmbledhim dhe njerëzit të cilët kanë treguar simptoma, po nuk janë paraqitur asnjëherë tek qendrat shëndetësore. Duhet të përmbledhim njerëz në vende të cilat nuk raportojnë numrat normalisht, i raportojnë një herë në javë ose më thënë kemi vende të lindjes së mesme ose vende të tjera që nuk kanë infrastrukturën për të raportuar numrat që ne vetëm mund të kemi akses të to. Kështu që ky numër unë do thosha që është shumë më i madh se 1.8 milion. Kështu që neve kur e bëjmë këtë pjesëtim duhet të kemi ndërmend këtë gjë dhe ta korrigjojmë përqindjen me një faktor goxha të madh. Pra, po më thua që ky 1.8 milion që duhet trajtuar si target group, po jo si një numër i plot, si një numër përfundimtar. Po, patjetër, ky duhet të trajtohet si një numër paraprak, shumë paraprak. Pra, në qoftë të se, tani gabimin e ta bëj unë sepse nuk jam i fushës. Në qoftë se unë nisem nga i deklarat ku 90% e të prekurve me COVID-19 nuk e din që janë të prekur me COVID-19, i bie që ne kemi raportuar vetëm 1.8 milion që ne i kanë zbuluar testet, por nuk kemi raportuar 90% tjetër, pra i bie gati 100 fish më shumë duhet jenë të infektuar. Është shumë shpejt të flasim për numra, ky mund të jetë 50 fish, mund të jetë 100 fish më shumë. Nuk këtë gjë nuk mund ta them, është çik herët të diskutojmë në diçka. Por domethënë është shumë më shumë se sa kjo shifër që ne kemi kaluar, apo jo? Po. Numri është shumë më i madh, pa asnjë dyshim, është shumë më i madh. Edhe nëse duam të flasim për një numër real, unë do thosha që është afër gripit sezonal, mund të jetë një çik më i lartë. Mund tjetë qikë më i lartë përqindja, e vdekshmëris, gjithmonë, pra, të flasim, por kënë numër dhe tjetë shumë i lartë që të arimat përqindja dhe të gjithë parashikimet epidemiologike dhe të gjithë shkenstarët me famë botrore epidemiologike, flasim për të njëtë një gjë që është një numër afër gripit sezonal. Mund tjetë pak më shumë, por është afër gripit sezonal. Po mirë, pse nuk e raportojmë ne gripin sezonal, kështu si kemi raportuar koronavirusin, dhe pse nuk e kemi ndaluar jetën për një grip sezonal, i cili, si pas të dhënave të Worldometers, edhe në këtë periudhë është dy fishi i viktimave nga sesa koronavirusi. Pra, dy herë më shumë kanë vdekur nga gripi sezonal se nga sesa nga koronavirusi. Nuk meremi shumë me atë sepse gripi sezonal është diçka që jemi mësuar të jetojmë me atë që kur kemi lindur. Ka ekzistuar, ka qenë gjithmonë atje, neve nuk ka qenë diçka e re për neve. Kjo është diçka e re. Është një virus i ri i cili për të cilin edhe njerëzit njerëzit e rinj nuk kanë imunitet, kështu që i prek dhe ata, kështu që dhe ata kanë filluar disa nga ata kanë filluar të tregojnë simptoma. Që ka friksuar njerëzit një çik më shumë se gripi sezonal dihet që është aty sa herë që vjen e përballojmë
e kaloj me çaj dhe me rem qetësi në shtëpi. Por ky është diçka e re dhe njerëzit gjithmonë intrigohen me diçka të re. Nëse po të jesh intriguar është problem i madh, sepse tashmë gjithë bota ka ngrejt duart përpjet, domethënë. Okej, Suedia mund të jetë një vend për cilin ne mund ta marrim eksperiencën, po është problem që ne këtu për shembull sot e kemi ditë lirie, na kanë lënë që të lëvizim deri në orën 5:30 mbas dite. Kjo dëgjohet si kësi regjim burgu, por unë do thosha që problematika që shohë punë është që vendimet nuk janë lënë shkencëtarëve ka shumë, po janë lënë më shumë politikanëve, që për arsye të tyre kanë zgjedhë, kanë marrë zgjedhje të ndryshme, që unë nuk i kuptoj, por nuk jam politikan vetë që të merrem me këtë gjë. Nga perspektiva shkencore, unë do thosha që një regjim si ky tanishmi në Suedi, më thënë që mbledhje deri në 50 njerëz nuk lejohen, edhe ka sugjerime goxha të forta për moshën e tretë, për grupe që janë më shumë në rrezik, kjo është ai që besoj që është më i sakti. Po pra, po, mosha e tretë normalisht i do të jetë shumë e kujdesshme dhe normalisht ti mund ta izolosh më lehtë. Por sepse nuk janë dhe fuqia prodhuese e një vendi, nuk janë fuqia prodhuese e një kombi. Por moshat vitale, okay, mbajtë një muaj në shtëpi, po sa kohë do vazhdosh ti mbash domun? Dhe kjo, duke ndenur në shtëpi, shpëtojmë apo nuk shpëtojmë? Sepse unë kam hallë që, okay, na mbajti 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj, pastaj ne do dalim, prapë do infektohemi. Po, kjo është problemi më i madh është se një dalgë të dytë. Kjo është gjë që diskutohet shumë këtë kohë, që shtetërrethimet ose këto masat e tepërme që janë marrë, do mund të krijojnë në kur të vi vjeshta dhe dimri tjetër, ka mundësi të krijojë një dalgë të dytë, e cila dalgë e dytë nuk do jetë kaq e rrezikshme sa kjo, se do kemi një pjesë të mirë të komunitetit të njerëzimit të imunizuar, po prapë së prapi do ketë një dalgë të dytë. Dhe në qoftë se reagojmë në të njëjtën mënyrë dhe një dalgë të tretë. Dhe këto gjëra nuk janë gjëra që mund të ekzistojnë për shumë kohë, do të thënë neve duhet ato që besoj unë duhet kishim lënë moshën e tretë dhe grupet në rrezik të karantinonim ata njerëz, të linim pjesën e popullsisë që është vitale për ekonominë e vendit dhe fëmijët të vazhdojnë jetën e tyre jo normalisht me karantinim, po me distancim social do thosha dhe me sugjerime dhe aty e tutje do arrinim një imunizim të mirë të popullsisë dhe nga ana tjetër do mbronim dhe nuk do shmangim dalgën e dytë që do rrezikonte dhe grupet në rrezik dhe grupet e moshës së tretë. Ma po më thua që në një familje normale shqiptare, sepse unë gjithmonë referencën do ta bëj në Shqipëri. Ku ne jetojmë shumë shpesh me prindrit, të cilët mund të kenë një farmoshe, ata duhet rrinë në shtëpi, ne shkojmë punojmë, kur kthehemi në shtëpi nuk përqafohemi, rrim në distancë me njëri tjetrin dhe kemi kujdes në mënyrën si e ham, si pim, si në mënyrë që ti mbrojmë ata, domethënë. Tashi është në rastin e Shqipërisë që gjërat janë çik ndryshe, sepse ekonomia shqiptare nuk mund ta mbrojë diçka të tillë, nuk mund ta ngrejë diçka të tillë sepse është diçka e cila mund të ekzistojë në vende, për shembull, jo vetëm si Suedi, por në vende më të përparuara ku mosha e tretë jetojnë vetëm. Më morrësh. Që të mund të përndryshe i rrezikojmë, nëse jemi në të njëjtin ambient, atëherë ata janë në rrezik automatikisht. Ti vetë je i martuar me një gocë shqiptare apo suedeze? Jo, është nga Bielorusia. Nga Bielorusia, po gjithsesi e huaj. Bielorusët janë të ngrohtë si puna jona, apo janë si suedezët, se temperaturat i ka njësojtëm? Ngjajnë më shumë e suedezët. Po, mirë. Mirë, dashur. Domthonë, në këtë moment ju jeni tre veta në shtëpi, i bia, apo ke dhe, nuk është se e ke bërë si që ke marë ndihmë për fëmijën, jo? Jo, jemi vetë në shtëpi. Jeni vetë në shpirë. Ju quheni familje numeroze në Suedi, me stilin e jetës. Po. Klev, të uroj gjithë mirat, faleminderit shumë që ndërhyre, faleminderit shumë që më shpjegove. Faleminderit, ditë në mirë.